para publikut. Është kënaqësi edhe për ne që ti je këtu edhe në fakt me punën e mirë që keni bërë, të zbulojmë akoma më tepër detaje në lidhje me këtë. Fillimisht, na trego pak se si ndodh kjo. Janë domethënë disa projekte ku normalisht motivohen të rinjt në lidhje me suksesin. Arti të foluri, si bëhet e gjitha kjo? Organizata jonë, organizata u aktive vepron që 3 vite, si fush element lokalitet pro ku funksionojmë është komuna e Podujevës. Qëllimi i organizatës tonë është arsimi ose fushëve primtaria, organizatës tonë është arsimi jo formal, në mesin e shumë aktiviteteve që ne kemi bërë, e kemi pas para një muaj edhe aktivitetin e vetë zhvillimit, një prej projekteve që mbajmi për herën e parë dhe ka dhënë rezultatet që na i kemi prit. Qëllimi kryesori vetë zhvillimit ka qenë që sa do pak të rritë ti motivaj që ta duan punën që ata e bajnë. Nga jo që keni punuar e keni parë, a ka ndryshuar diçka, tek le themi dëshiret atyre ose tek motivi i tyre? Gjatë ligjëratave dhe pas përfundimit gjithë ati sesionit që na e kemi mbajt, kemi pas disa rezultate mjaft mira, 3-3 kam fillu me bizneset reja, e shumë tjerë cilët kam pas problem për me orientu në tarmën e tyre, vetë se janë orientu dhe janë në konsulencë me organizatën tonë me shërbimet që na këtyre trive ja ofrojnë. Po cilat janë ato aktivitetin ndoshta që i zhvilloni për me arrit këtë qëllim që i keni si organizat, janë ligjërata, keni aktivitetet tjera përpos ligjëratave që i zhvilloni me të rinjtë? Përveç ligjëratave na që i zhvillojme me të rinjtë, tash e kemi edhe një projekti cili fillon në muajin gusht, ora e filmit, të shumë është viti 3 që si projekte realizojmë, kjo projekte ndjek një trekëndsh të punës ose të aktiviteti ti, është shfaqja një filmi, debatimin bi atë film, bi atë tematikë që filmi na e shfaq, dhe në fund dhurohen libra në shërbim për atë tematikës së filmit. Përveç kësaj, pra përveç ligjëratave që na i ofrujmë, pothuaj se jemi në konsulencë vazhdueshme me të rinjtë për problemet që ata i hasin në komunën e Podujevës. Një prej projekteve që ne kemi mbajtë është edhe vendisimi i trive kundër bullizmit, na vetë se kemi fillu me disa prej iniciativave që mendojmë që kanë një shërby shumë trive e që janë forumet në përshkollat cilët diskutojnë për këto problemet që të rritit i kanë. Pra, bullizmi është një ndër problemet, për qëfar problemet tjera është ka në komunën e Podujevës edhe nga të rinë në faktë? Në komunën e Podujevës, pëthuj se sikur në gjitha komunat e Kosovës, pëthuj se janë problemet e njëta. Një prej problemeve kryesore është punësimi i trive dhe meritokracia për punësime në institucione publike. Kështu që nasi organizatën tojmi që këty në këtrive mja ofru një asistent si për punësim, pora për intervistat e tyre të punës, si për motivimin e tyre për vazhdimin e bizneseve që ata e fillojnë, asistencën që organizata u ajap e sanë e tjera. Po, është ikna që më interesimi i trive nga Podujeva që më bu pjesë të këtyre aktiviteteve? Edhe sa e në të interesum ata që... Interesimi trive është shumë i madhë. Ta është së fundmi me të regu për këtë interesim që tritit e kanë, e kemi projektin e gjuve, qëllimi projektit gjuve është që t'inicojmë komunitet mësimin e gjuve, me qëllim që tritit ta kuptojnë se sa rëndësishme, është nëse ata e mësojnë i gjuve dhe qëfar horizonti veti mundën me i hapë. Për 200 vende që ne kemi hapë këtë projekt, kanë apliku rrëth 470 Të vetë zhvillimi, fillimisht, pra kapacitetit që kemi pasë për me pasë një numër matë madhe, kemi pranu vetëm 20 rinë, e aplikimi ka qenë, ose ata që kanë apliku, kanë qenë 123. Pra numrat janë të lartë dhe të kënaqëm, apo ja? Janë numrat e kënaqëm, edhe më gëzëm faktit që të rritë e sidomos, të rejat, kanë këtë ambicje për zhvillimin e tyre në karrierë.
Ndërkohë, pak më parë përmendi që janë 3 studentë të cilët kanë hapur tashmë bizneset e tyre dhe ju jeni në konsulencë me to dhe në ndim të vazhdueshme. Çfarë lloj biznesesh kanë hapur dhe a ka qenë e vështirë? Për to në fakt, po pastaj edhe bashkëpunimi me ju. Po, për shembull në organizatën tonë na po thuj se kemi të gjitha fushave, kemi edhe ekonomistë, cilët kanë shërbim këto asistenca që ja u kanë ofru, për shembull regjistrimin e bizneset, deklarimet cilat bëhen ATK e tjera. Bizneset cilat janë hap, i kemi pra 3 bizneset që janë hap, pra mas periudës së pandemisë, të madhë ka marrë shqitja online. Kështu që 3 bizneset i kemi në këtë drejtim. Në anën tjetër, si mund bëhen 3 pjesë e kësa organizate dhe këtyra aktiviteteve dhe qëfar mosha, ka mosha kështu të caktuara dhe në cilë mosh mundën me marrë pjesë? Mosha e përcaktume që na varët prej projektit, prej aktivitetit. Për shambull tek vetë zhvillimi, qëllimi ka qenë që moshat me qenë pak ma, me qenë student ose spaku, student ose ata që i kanë përfundu studimet universitare. Tek projektit gjuhe, për shambull mosha është prej 13 deri në 30 vjetë, por seleksionimin e bojmë në bazë të moshës ose puna bëhet në bazë të moshës. Na si organizatë nuk e kemi të qëllim veç rritjen, po si organizatë e kemi të qëllim gjenerimin e ideve të projekteve dhe realizimin e tyre. Mirë, në qovë se e zëmë ju normalisht punoni, vazhdimisht mundoni që të përmisoni shëqërinë e të rindë në qytetin tuaj, në komunën tuaj, edhe pse paka shumë të njëtat halë janë gjithande, mirë po e zëmë po paramendojmë kështu, ke një shkop magjik dhe ke 3 gjëra për të përmisuar atje, qëfar do përmisoje? Në qytetin ku dorënë në zamër, nuk më ka shku menja për këtë pjesë, po tri sanët që unë i kësha përmërsu është në një, menoj që shkolla ose baza ku na marrëm shkollimin është pak demode, daltja është mode, dhe për këtë arsye shumica kemi qenë edhe na vetë në dzënës, e ma ndë edhe student shumica prej nesh, shumica prej nesh jemi i kashtu prej ore, për shkak shumë trendi kohës që po lëvizë dhe gjendja shkollave janë shumë disbalans njona me tjetërën, edhe kënë dikën që shumë tri vetën e tyre më stazgjejnë branda institucione ose institucioni arsimor të ngritë ose të drejta në rrugën e tyre. Kjo është e para. E dyta kështë me qenë meritokracia në sistemin, në publik, pra institucionet publike, përshkak se fatke që është duhet t'jem kritik dhe emisioni më nxesit ashtu nuk e para plikto, po dorën në zamër është shumë të rije dhe arsua pëse largohen prej vendet është pikrisht kjo. I përfundojnë studimet edhe përfundojnë pa punë. Kështu që është e domosdoshme që të pakta njerëzit jetojnë me shpresë për atë mundësi ose për atë karierë që ata tentojnë me zhvillu. Edhe e treta që kisha dosh me përmirësu mos i më në këtë, e treta kisha me qenë që tritit duhet me kuptu ose kisha tentu që tritit me vedisu me kuptu se sa rëndësishëm është aktivizimi. Aktivizimi nuk është i rëndësishëm veç për komunitetin. Pikës pari është shumë i rëndësishëm për trit, për arsye se ky aktivizim dikon drejt për drejt në zhvillimin e shkatësive tyre. E këto shkatësi tyre, ose mendimi kritik, që ata mundën me zhvillu në përmjet aktivizimit, dikon drejt për drejt në evullimin e shoqërisë. Po duke mos e pas këtë shkopin magjik, për mes organizatës që edhe i keni kryu, jeni duke mundu me i kry këto punë? Po. Bash e diskutoj shumë me disa atrinë komunën e Podujevës, ashtu që i vazhdojnë studimet edhe ma thanë këtë pjesë, më së më djejë inferior, tha, se jetu bo një punë, jeni tu e bo një punë, tha, ko gjatë madhe, tha, po full, zakonisht, tha, me zotë tullt, me zotë vogël, si kur kursin e kjo është... Po, puna bët e madhe, në ndërkam. Po, na e bojme një punë, mu borë ales, pakon më des, na përni me e bojme një punë, të madhe prej organizatës, të unë shumë të ri që kam vështirësi ekonomike,
na ja u financojmë një pjesë studimeve. Dhe bëhama pak ma realist, jo gjitha studimet, një pjesë të studimeve tyre, na i mbulojmë semestrat ose një pjesë librave tyre. Po që kryesor ai një ndihmë shumë e madhe për ta qoftë edhe një pjesë të vogël. Ne urojmë shumë në fakt që puna juaj të vazhdoj kështu për ta mbyllur me të mirë se i thamë dhe ankesat, mirë po e shohim që ju bëni një punë të mirë me gjithë të rinjtë edhe që mundoni ta përmirësoni vendin tuaj, komunën tuaj, por pse jo edhe gjithë vendin. Faleminderit shumë që ishe këtu me ne. Okay. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe për juve, një thirrje kisha bo për krejt të rinjtë e gjitha qyteteve në Republikën e Kosovës, në vendin tonë, që për një menë se tentojmi ose këtë vend e dojmë, ka orë momenti që se cilë në njërën e vetë dhe vepraj edhe të bëjt diçka për hirë të komunitetit. Nëse asë gjë tjetër së mund me bëjt, që atë punë cilën e bëjt, si kur jo këtë punë që ju e bëni, edhe unë këtë punë që e bëjt, pak të me bëjt me dashni, me busqeshje, edhe me unë djemë bitë gjitha mirë për atë që e bëjt. Pa tjetër, kjo ka rëndësi në mbi gjitha. Mirë, një që dashur, ne tani do të kalojmë në një story tjetër pas kësa interviste të këndshme dhe do ndjekim tani një intervist me modelen Francesca Jace, e cila na tregon pak për punët e saj.